Unë nuk hyte gangster dhe politikës asë të kuvëndit, por me gjitha të jam dënuar njërë për shkel disiplinës në këtë kuvënd, 15 ditë. Dhe dini pse? Sepse hyra në kuvënd duke marrë me vete një megafon. Por ndryshe engatron, flamur, engatron. Engatron. Por ndryshe nga ju, kam dalë në këtë foltore atë ditë dhe i kam kërkuar falje gardës. Nuk jam përplasur me asnjëri nga garda, as nuk kam qelluar njëri prej gardistëve, siç keni bërë ju me muaj të tërë. Dhe në fakt, në shumë raste nuk keni shkelur rregullore, ju në fakt keni bërë vepër penale, po kjo është një gjë tjetër, historim vete. E dëgjova me shumë kujdes thirrjen për të ndrequr. Bilena quajtët, ju jeni të pa ndrequr. Në fakt, duhet të tregoni me shembull që jeni ju të ndrequr, që pastaj të kërkoni të tjerëve të bëjnë të njëjtën gjë. Duke na kërkuar për të reflektuar lidhur me masat e marra nga sekretariati përkatës. Por nuk dëgjova asnjërin prej jush, të reflektonte mbi ato që keni bërë gjithë muajt e fundit. Ku kulmi ishte jo shishka me parfum, po shisha me benzin. Që e përdoret për të djegur karriget e kuvëndit në oborin e kuvëndit. Tani, dëgjova dhe thirrjen që çdo detyrë tashmë nga Komisioni Evropian e ka vetëm qeveria, dhe pasaj përmend parlamenti, po kur thuhet parlamenti, bëhet fjalë për të gjitha palët. Dhe kur them këtë, kam një gjë të rëndësishme parasysh. Në këtë aul, ne jemi që të gjithë bashkë përgjegjës, por nuk jemi që të gjithë bashkë fajtorë. Faleminderit. Ju lutem, zonja Monika Kryemadhi ka kërkuar fjalën, por nuk e shoh në sallë. Është zonja Kryemadhi? Atëherë mendohet që është tërhequr. E keni kërkuar ju, zonja Xhixho? Zonja Xhixho ka fjalën. Ju lutem, zoti Sula, ju keni folur për procedurë, ju lutem. Zonja Xhixho ka fjalën. E nderuar kryetare, për sa i përket ngjarjeve që kanë ndodhur në parlament, jo vetëm shkeljen e rregullores që siç e than kolegët, është shkelur në mënyrë permanente për të përjashtuar dhe për të mbyllur gojën opozitës. Por nga ana tjetër, ministri i Brendshëm, kur unë dhe kolegët e mi ishim në ambientet e jashtme të kuvendit, ka urdhëruar forcat speciale në kundërshtim me ligjin për të ndërhyrë dhe për të rrethuar deputetët e opozitës. Ju dukam unë një njeri rrezikshëm apo deputetët e opozitës për të bërë atë ndërhyrje antiligjore dhe me mesazhe shumë qarta që kjo majorancë do t'i japi deputetëve të opozitës dhe çdo qytetari që guxon të ngrërë zërin për aferat dhe korrupsionin galopan tuaj. Por nga ana tjetër, ministri i Brendshëm, ju kemi dërguar një letër.